Denoncon gruaja, bashkëshorti rrëmben fëmijën dhe arratiset në Maqedoni. Policia e Tiranës bën të ditur se në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë po punohet për shoqërimin e shtetasit Maqedonas BM 1034 banues në Tetov, Maqedoni. Dyshohet se ai ka marrë me pa të drejtë fëmijën e tyre të mitur i 10 vjeç dhe është larguar për Maqedoni pa dijenin e ish bashkëshortes LM 32 vjeç e banuese në Tiranë.